sfidat e përditshme nuk janë as pak të lodhshme kur i kushtoni rëndësi detajeve në shtëpinë tuaj. Dhe voilà, Home Decor kujdeset më së miri për këtë. Aty ku çdo cep i shtëpisë time kthehet në një oazë emocioni dhe relaksi. Ngjyrat dhe dizajni i preferuar, cilësia premium dhe trendet më të fundit për të gjitha preferencat. Shijoj çdo detaj në çdo ambient, sepse ato frymëzojnë ditët e mia plot energji. Voilà, shtëpia e ëndrave.